Mali i Troshanit në Lezhë është vendi i preferuar për zhvillimin e sektorit bletaris, pasi ka një pasuri bimësh medicinale. Një mjek italian, kur 75 vite më parë eksploroi këtë zonë që shprehur se nga Mërçia deri në shytin e Hajmelit nuk ka nevojë për mjek, pasi në malin e Troshanit rriten 60 lloje bimësh medicinale me shumë llojshmëri lulesh. Në këto kushte, ky terren është mjaft i pëlqyer për bletërisit, pasi nuk është nën efekti negativ të pesticideve. Mjalti i Troshanit është i pëlqyer e mjaft i kërkuar në tregun vendas. Kjo është dhe arsyeja që bletërisit në këtë zonë sa vijnë dhe po shtohen. Këtu jemi në malin e Troshanit, ku thamë që ka shumë bimë medicinale dhe kemi edhe parkun e bletëve këtu. Këtu është mjaltja shumë i pëlqyer, sepse është nga shumë llojshmëria e luleve. Vizitorët që vinë e vizitojnë edhe parkun këtu dhe knaqen kur e shohin bletën. Mjalti, me thonë drejt, është shumë i kërkuar, po mundësit tona nuk janë për ta përmbush komplet tregun. Nxitja për të mbarështuar bletët metet mundësi për ruajtjen e biodiversitetit dhe sigurimin e të ardhurave. Ndaj bletërisit e Troshanit apelojnë për më shumë përpjekje për kujdesje edhe nga dikasteri përgjegjës me qëllim që kjo qenie shumë e rëndësishme për jetën njerëzore, që në ndonjë rast ndjehet rrezikuar të zhvillohet duke qenë në shërbim të kulturave bujqësore dhe rritjes së prodhimit mjaltit dhe nën produkteve të tjera.